Qyteti Durrësit ka ende pasuri antike. Kohët e fundit ekspeditat në ndrejtimin e arkeologes Birkena Shkodra zbulojnë edhe më shumë detaje për sheshin publik të qytetit në antikitetin e vonë të shekullit të 4 deri në shekullin e 7. Ndërtuar nga perandori Anastas mes viteve 498 deri në vitet 518, sheshi publik i qytetit në antikitetin e vonë është objekt i pozicionuar në qendër të qytetit. Arkeologe Birkena Shkodra tregon se këto ekspedita kanë si qëllim të njohin qytetin, periudhat dhe transformimet e tij ndër shekuj. Duke qenë një nga strukturat më të rëndësishme, pozicionuar në pjesën më të përdorur të qytetit në tërë historinë e vet, ka sjellë edhe transformimet e njëpasnjëshme. Transformime që nisin që para ndërtimit të këtij monumenti dhe deri në braktisjen përfundimtare të ti dhe pastaj deri në kohën që ne jetojmë sot. Këto transformime i njohim shumë pak. Durrësi Sodom është një qytet i goditur disa herë nga tërmetet, por nga gjurmët në monumentet e zbuluara deri më tani, asnjë prej tyre nuk konfirmon një braktisje, por fortifikim të strukturave të cilat janë ripërdorur për funksionet të ndryshma. Çdo pjesë përbërëse këtyre depozitimeve mbart pikërisht këtë. Historinë e njerëzve që e kanë përdorur atë moment qytetin, dokumentimi i sakt i këtyre, i pikërisht i këtyre depozitimeve, ka qenë një sasi masive dhe interesante materiali arkeologjik në pjesën në përmbajtjen e tyre. Bëhet fjalë për fragmente ceramike me funksione të ndryshme dhe me origjina të ndryshme. Ekspedita do të vazhdojnë edhe për pak kohë në këtë shesh ku më herët janë zbuluar moneda apo dhe qendra të rëndësishme që faktojnë zhvillimin e një ndër qytetërimeve më të lashta në të gjithë Ballkanin.